Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Ka rënë brenda me Olton, Luizi flet për krisin e Big Brother VIP. Banorët e Big Brother VIP 2 po përfliten kudo në rrjet, duke transmetuar shumë emocione të forta teksa rrëfejnë historitë e tyre apo edhe ngjarje përditshmërisë, konflikteve dhe raporteve me njëri tjetrin. Tani më duket se loja e banorëve është shpërsuar me dy grupe kundërshtare dhe shumë strategji të dalë në pa. Duket se Kristi, një banor që nuk ishte pozicionuar ende në asnjë grup, tashmë i vërtet grupit të Oltës dhe kjo nuk ka mbetur pa u komentuar nga Luizi. Kristi thjesht nuk do ta pranoj si term që është i manipuluar. Thotë të rri me dëshirë. Zhaku ja tha nuk ka lidhje shoqëria juaj, por ky nuk e pranon. Unë prandaj e pyete çfarë loje po bën. Ai ka rënë brenda me të. Është shprehur Luizi. Kujtojmë se pak ditë më parë gjatë lojës me pyetjen anonime, Kristi u pyet nëse kanë ndjenja vërtet për Oltën apo jo, situatë e cila solli një revolt të madhe nga ana e Oltës. Kjo e fundit tregoj se edhe pse nuk e di kush mund ta ketë bërë këtë pyetje, do ta gjej vetë, por megjithatë për banorët nuk mund të jetë ende e ditur. Në rjet po aludohet se personi që drejtoi këtë pyetje Kristit ishte pikërisht Amos Zaharia.